me klasën tjetër politike. Zoti Nimani, fati i Vjosa Osmanit dhe a mund shkojë zoti Kurti edhe me opsionin më të rrezikshëm që ta propozojë zonjën Osmani pa pasur një dakordim? Unë mendoj se zonja Osmani do ta ketë fatin e përbashkët ose të lidhur ngushtë me fatin e Abdixhikut, mhm. sikur që zoti Abdixhiku i mbijetoi votëbesimit me ndihmën e zonjës Osmani, Dhe gjatë krejt kohës sa zoti Abdixhiku ishte në garë për të mos t'u shkarkuar nga kuvendi, zonja Osmani ishte në krah të tij me degët dhe grupet e interesit brenda LDK-së, paktën kjo thonë publikisht. Unë mendoj se nuk do të jetë e nominume zonja Osmani, përveç nëse përveç nëse ndodh naj shpëtim naj mrekulli e jashtëzakonshme. Mhm. Dhe zonja Osmani do të rreshtohet në jetën politike, edhe ndoshta mund të rikthehet edhe në fakultet, ka më avanc, ka avancimet e veta akademike, me bo profesoreshë, me kalu në, në punë të... Po, ja e në një qëndrim kishte deklaruar që do të hynte garës. Dhe unë mendoj që do të jetë bashkë me LDK-n, Rikthim të zonjës Osmani në LDK. Tash çfarë formati do të riorganizojnë me Abdixhikun, nuk e di, por fat fat për Abdixhikun ka qenë mbështetja e zonjës Osmani në kuvendin e përgjithshëm të LDK-së. Vjosa Osmani rikthim në LDK. Në LDK, atëherë kur Fatmir Limaj të kthehet në PDK. Kjo është e mundur, këta i kanë nisur diskutimet. E mundur. Mhm. Jo, po m'u kthy Fatmir Limaj në PDK, është punë e lehtë, shkon e anëtarësohet në PDK dhe po, kthehet në po, PDK. Atje edhe bira mbrame e kavallit, po jo... Po dhe Kadri Veseli u shku anëtarësu në Mitrovicë, në PDK, si po, anëtar i thjeshtë. Ai ka ditë që ka m'u bo kryetari i PDK-së. Mirë, dhe po tash aty, këtu e në një... Prej momentit që u anëtarësu atje, ajo çështje formale, çështje esenciale është, domethënë, çka çfarë funksioni merr. Ata Unë mendoj se Vjosa Osmani nuk është figurë që do të hidhej poshtë nga LDK-ja nëse do të ketë një kërkesë të saj. Po në, a nëse kish me votu anëtarësia e LDK-së, a pe doni Vjosa Osmanin për kryetar të LDK-së? Po veç një po anëtar një votë. Raportet e Vjosa Osmanit. Unë mendoj që ajo kish me fitu, kish me, me fitu votat edhe kish me bo. Raportet e Vjosa Osmanit. Po ato janë strukturat, janë ato që s'e lonë me hi atë s'e lonë me marrë erë. Zoti Spahiu, raportet e Vjosa Osmanit, përtej raporteve familjare me Abdixhikun janë raportet miqësie dhe raporte kolegiale. Po, po se cilën në fund fundit. Përtej atyre familjare që i kanë. Pse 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 Lumir Abdixhiku me luftu për për Vjosa Osmanin tu kon për vete? Jo, jo, luftojnë bashkarisht. Luftojnë bashkarisht, sepse në, në, në prag të fundosjes së partisë më të vjetër politike në vend. Por... Për t'i bërë konkurrencë zotit Kurti? Ndoshta jo zotit Kurti, po partisë dytë e kështu me radhë. A, bashkarisht, të thënë, e jo, kjo çështje... A do ndikonte më pas, Spahiu, çështje të jetë hipotetike? Absolutisht do të ndikonte. Mendoj që nëse, nëse Vjosa do të bëhej kryetare e LDK-së, sigurisht që do do ta forconte LDK-në, mm -hmm. por Unë nuk mendoj që ajo teorikisht ka shansë me bo. Ajo shansën që ka është me formu një parti të re, ka simpati, mundet me shfrytëzu, sidomos këtë momentum, domethonë, edhe me... Mirë të mund shkojnë bashkë As kthim në guxo? A? As kthim në guxo? Pse lonë, mërë më kthy, ku, ku e lëshon Fatoni venin, s'e lëshon. Ato janë dy kryetarë, ishin bërë tre. As njoni s'e lëshon, as Donika, as Fatoni s'e lëshon venin. Absolutisht. Shko, unë e shoh se zonja Osmani, unë e shoh se zonja Osmani nuk do të largohet prej skenës politike, nuk është as e lehtë me largu prej skenës politike. Thirre Fatonin tu, thirre thirre Donikën edhe thuaj a lëshon venin tash që s'do të jetë më president, a ki me lëshu venin mu. Akoma është hipotetike, Spahiu. Pret javën tjetër. Po, a e ftojmë publikisht? A? Në te, zotin... Po jo, jo, që bënin pyetje, po. Fatonit edhe edhe Donikës edhe kështu. Ja, shiko Fatoni ka shpreh i vetmi që ka qenë Fatoni që ka shpreh qëndrim të qartë që po. ne kërkojmë kandidimin e Vjosa po, Osmanit. Fillim, mandej nuk u përmend se ka met me punë të Mitrovicës. Po, e ka e ka thon, okay, për kandidat për për presidente. Po. Se a e din që s'mund bëhet vetë, po mendoj, presidente. Për presidente, po flas, Fatoni ka qenë korrekt në po, raport me zonjën Osmani. Zonjën Osmani. Po ajo, po nuk Dhe nuk ka pas, nuk nuk dihet që ka plus po, ato janë ka pas shkrime. Jo shkrime, ka pas edhe disa afërsi tjera në po, angazhimet e po, familjarëve etj etj. E ruajnë raportet, Fatoni ka ruajtur raportet. Po venin parti nuk e lëshon. A shtatë nënshkrime mundet me dhon për presidente. Por që duan edhe 23 të tjera. Po që i duan edhe 23.